Ministria e Shëndetësisë njofton se në 24 orët e fundit janë kryer 1372 testime të COVID-19 dhe nga këto kanë rezultuar 112 të infektuar të ri me këtë sëmundje. Ku në Shkup janë registruar 26 të infektuar të ri, në Kumanov 7, Shtip 1, Prilep 2, në Tetov 1, Struk 6, Veles 4, Manastir 7, Ohër 4, Gostivar 3, Strumic 11, Radovish 3, Koçan 4, Probishtip 1, Berov 1, Vallandov 1, Vinic 1, Delshev 1, Kratov 1, Sveti Nikol 4, Kërçov 2 si dhe Res 1-1. Në kushte spitalore në 24 orët e fundit ka ndruar jetë të 8 pacientën nga COVID-19 edhe atë në të tofë ka ndruar jetë një 73 vjeqarë, në strumis një 58 vjeqarë, në delqef një 55 vjeqarë, 2 pacientë janë nga struga të moshës 80 dhe 74 vjeqë, si dhe 3 pacientë të tjerë nga shkupi të moshës 53, 76 dhe, dhe 82 vjeqë. Sot Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 159 pacientë të shëruar nga COVID-19. Dere më tani në vendin ton janë kryer gjithsej 187.080 testime të COVID-19. Edhe gjatë ditës sotme nuk ka testime në kuadrë të skriningut. Numri i përgjithë shëmi të diagnosifikuarve me COVID-19 në vendin tonë që nga filimi epidemisë është 17.786. Numëri të shëruarve bashkë me të shëruarit e sotëm shkon në 14.801, ndërsa për fatë të keqë, dheri më tani betejan me COVID-19 e kanë humbur 737 pacientë të cilët përpasoj kanë ndruar jetë, dhe për momentin numri numëri rasteve aktive në nivel të vendit është 2.228.